Mirë se na u bashkuat edhe në një podcast tjetër këtu në Kosova Job. Uh, sot do të flasim më shumti për atë që kemi shpesh temë të bisedave tona, uh, që t'i bashkosh njerëzit edhe lidhjet thjesht ndonjëherë nuk është vetëm një ide e biznesit, por është më shumë se një mision, cili mysafiri im i sotëm, Valon Asani, ka ardhur nga Zvicra për t'i bashku edhe me te shqiptarët, e ka sjell një platformë e cila ta përcakton në një farë mënyre fatin e bashkudhëtarit ose bashkudhëtares së jetës, por ka një mision përtej kësaj. Ne do të flasim me Valonin për iniciativën se si nisi kjo platformë, por edhe shumë për shumë tema tjera se si e matim suksesin ndonjëherë edhe me rezultate brenda vetes, edhe për aplikacionin e ri, e librin e shumë tema tjera. Faleminderit Valon që pa hezitim e pranove ftesën edhe jam shumë e lumtur që je sot me neve. Faleminderit juve. Jam mirë. E nisëm pak me prezantim dua.com edhe patëm një bisedë më hershme që tashmë dua nuk po ka nevojë as as për reklamë të mëtejshme sepse gjithë e dinë çka është dua, edhe gjithë e njohim logon e saj. Ë uh, po qysh të erdhi ideja për dua.com? Uh, ideja ka lind koxha ma moti 15 vjet, ka, domethonë 2010-ën, 11-ën si ide. Uh, atëherë i kom pas të kom 22 vjet, edhe thojsha pse s'e kem na shqiptar një platformë ku mund me njoftu njëri tjetrin. Atëherë isha tu jetu në Zvicër, mm -hmm. tash kom ardh në Kosovë me jetu. E, sidomos kur je në diasporë, um, është ma problem me gjetë një shqiptare, një shqiptar, mm -hmm. sepse je një në 8 milion në Zvicër, për shembull, ose në Gjermani 80 milion, aty nashta jetojnë 500.000 shqiptar, po 500.000 në 80 milion nuk janë shumë, mm -hmm. nashta nuk të qëllojnë. Um, rrethin tënd. Në rrethin tënd, e, e tani u pata inspiru edhe prej platformave tjerë që janë të krijum për njerëz që kanë në diasporë shumë njerëz, mm -hmm. domethonë. E, tani ka nisë njerëz si një platformë e vogël msiti.com, pata bo 2013, tani pata shndru në albanianfriends.com 2016, e tani nes në 2019 u bo dua.com, domethonë, qatëherë kom bo dhe produktin, mm -hmm me ekipin edhe me investora edhe u bo ma serioz. Deri qatëherë u konë gjithmonë ide, side project, anash të majt, tu fokusu në biznese tjera, po tani kom pa që me të vërtet po ka interesim të madh dhe po ka sidomos prej diasporës um, kërkesë të madhe për një platformë të tillë edhe tani qashtu e kena nisë me zhvillu pi 2019 tani 2020 verës qershor e kena bo launch në App Stores mm -hmm. edhe prej asaj dite deri sot Kurrë s'u nal. Ë uh, pse dua pikon, pse dua prej msitit edhe fjalëve tjera? Po tash fjala dua është një fjalë që çdo shqiptar, jena 12-16 milion shqiptar në botë, uh, e kom fjalor, mhm. do e përdor, të dua, të dua, të dua, të dua pikon. Dua ta kem dua. Uh, normal, domethonë është fjala um, që lidhet ashiqare me, me punën që e krym, me dash dikon, mu bo me dikon që e don, E për atë arsye dua.com. Sa uh, sa përdorues i ka dua sot edhe sa njerëz janë bashku për shkak duas? Përdorues janë 1.1 milion që janë të regjistruar. Shumë mirë. Domethonë, tash aty ka pas shumë ma shumë, po tash ndërkohë e kanë fshi profilin që na që 5 vjet aktiv, e tash na e konsiderojmë vetëm ata që janë aktiv të regjistrum, edhe për shembull nëse dikush e deaktivizon profilin mas një kohë na vet i dërgon na email e fshim, kështu që gjithmonë databaza mbetet. Dikush që martohet. Më nuk po, i divyn po, dua. Na tash e, nuk e kena do, data të sakta për me ditë sa mm -hmm. janë martu ose feju, Po i kem dikun ma shumë se 100.000 që në exit poll, që me thonë, mm -hmm. kur e, e lojnë aplikacionin, e kanë zgjedh opsionin I found someone dua. Domethonë kom gjetë dikon, um, që është një numër i konsiderueshëm. Po tash çdo javë kena love stories, çdo javë qesmi çifte që janë bashku, që janë feju, që janë martu. Um, po këtu ka punë me shumë emocione dhe me shumë marre. Mm -hmm. Shqiptarët tani tuten edhe me nda storjet, mm -hmm. me tregu të vërtetën se ku janë njoftu, um, edhe tani nuk, nuk u përhap qaq shumë soq, në shoqni që kisha pasur në mhm. qef, se e kena qëtë faktorin e marrës që po, halo, e, e kom gjetë në dua, e kom, e kom gjetë me një dating app, e kom gjetë online, Um, tuten me tregu të vërtetën, ama aty s'ka absolutisht marre, se kanë hi me një qëllim të mirë, janë njoftu, janë feju, janë martu, kanë bo fëmijë, mm -hmm. krejt sene të bukura, krejt sene të mira. Ama në një kohë kur ne jetojmë pothuajse më shumë virtualisht se sa fizikisht, sot është e pamundur shmangia e gjeturit qoftë mikut, mikes apo uh, mm. një partneriteti të ri në çdo aspekt. Mm. Pra është e rëndësishme na me me mujt që të marrën e të gjeturit diçka të re mm. në online, sepse është uh, hapësira ku ne ja dedikojmë uh, kohën më të madhe të jetës tonë. Mm. Uh, duhen e, e kam lexu që për 100 ditë keni punu, për ta, cilat kanë qenë ato sfidat e para të suksesit, që ndoshta ju keni pasur ato dilemat, apo jeni surprizu për të mirë se mm. dua po ecë. Po dyja, domethënë për 100 ditë u konë prej first line of code, domethënë kur e kena nisë me shkru aplikacionin, um, kom bo presion jashtëzakonisht madh ekipit, sepse kom thonë verën po du me nxonë, verën 2020, mm -hmm. po na pe dina vera 2020 u konë vera Covidit, aeroporti po. në Prishtinë u konë mbyll, mm -hmm. po në momentin kur e kena nisë, hala s'u konë që kjo, unë e kom pas ata që duhet me qitë aplikacionin para se m'ardh diaspora në Kosovë. I patëm rezervu um, reklamat në televizor, në aeroport, domethonë, kom pas qëllimin që me bo një big boom. Mm -hmm. Po nuk ka ndodhë se pe dina kejt, na lishin ka një orë në ditë me ID me dal jashtë, domethonë, u konë e kundërta. Me numër gjithë njoftimit. Me, po, pikërisht, domethonë, u konë një fazë kejt ndryshe, u konë për neve worst case, sepse um, një ekip që sapo pat njoftu, uh, në mars kena nisë me, me programu aplikacionin, e me 12 mars u konë që kanë thonë s'ki drejt mu me punu në zyra. Domethonë, as sa kena nis punën, javën e parë, javën e dytë, sa pas nis punëtorët uh, me, me programu, edhe na kanë detyru me shku nëpër shpia, edhe ata nuk u konë që kjo remote standard, nuk u mhm. konë me punu remote uh, normale, se, se kena pas setupin për remote, nuk u konë gjithçka, po prapë se prapë me dedikim jashtëzakonisht madh, e kena bo push për 3 muaj, ma pak se 100 ditë pune, Aplikacioni ka dalë online, App Store, Play Store, edhe ditën e parë kena pas direkt 27.000 usera online në aplikacion, edhe prej aty mo deri sot kurrë s'u nal, 2 të natës, 3 të natës, 24/7, mm. që 5 vjet non stop ka usera që bojnë like, chat, gjinden e dashurohen. E pas këtë pas kështu një sfidë që në start, një rezistencë themi, mm. një luftë mm. për të mbijetu mm. në treg. Ë Meqë keni kriju edhe ekip edhe keni ardhë nga Zvicra këtu në Kosovë, a ka qenë e vështirë për juve me gjetë frekuencën me ekipin e juj, apo me mënyrën se si bëhet biznes në Kosovë? Shumë. S'muj me rrejt, shumë vështirë. Domethonë, um, me më thonë që sot kom mrri deri dikun që me gjetë frekuencën, po u konë luftë. Luftë. Domethonë, luftë i mindsetave, luftë i pikëpamjeve, luftë e qysh punohet mirë, në çdo aspekt. Domethonë, mindseti i Kosovës, unë me përmbledh me një fjalë është katastrofë. Domethonë, s'muj, atë s'muj me zbut. është, mm. Domethonë, mënyra qysh punohet këtu është pa standard, jo profesional. Um, domethonë, mënyra, domethonë, për, shihet pse na qëtu. Shihet në rrugë, shihet në bërllok, shihet te qentë, shihet komunat qysh punojnë, shihet qeveria qysh punon, shihet në biznese qysh punojnë, shihet në pra, gjithçka. Pra, mendon që është një defekt kolektiv? Absolutisht po, jena traumatizum. Po. E qysh, qysh mujmë ndru na qëto, çka ke bo ti përpjekje me mrri qatë mesin edhe me ekipin tënd, dhe që mundesh me shpërnda përtej kompanisë? Po, qajo është njëna arsye pse jam tu shkru qëtë libër, mm -hmm. se ka Be The One, domethonë pikërisht që ky vetë rrugëtimi im, domethonë m'u shëru edhe unë me traumat e mia që jam marrë prej fëminisë, besoj që shumica në Kosovë janë traumatizum, ose prej luftës, prej dhunës, prej familjes, prej turli farë problemi që i kanë pasur në shtëpi, dhunës edhe fizike, emocionale. A mendon që është kjo një pasojë që ne nuk uh, përballemi me traumat tona? Absolutisht, e, e injorojmë. Domethonë, na jetojna me trauma edhe na e kena normalizu abuzimin, na e kena normalizu rrugët e prishta, na e kena normalizu hajnin, na e kena normalizu korrupsionin, na, gjitha të këqija, domethonë, nëse ti del n'Prishtinë, i kena normalizu edhe ato tani shfaqen në punë, vonohet, s'e kryn punën, të vjell në orar, lajmërohet i smut, pa u kon i smut, i man ka tri orare, rro knej, rro knej, të mashtron ty. Domethonë, çka kom përjetu është për me t'ardh keq. Mm -hmm. Adin, Valonit para 10 vjet s'i kisha thonë hajde në Kosovë apet. Tash kom kom met këtu, kom ardh këtu. Ama, domethonë kjo është. A ke mendu gjatë asaj periudhe po, me, me u kthy? Po, po, kam mendu. Edhe çka të ka majt? Po, s'po di, nashta një, një dashuri e rreme, nashta një patriotizëm prej babës që ma ka programu trunin, që do të me dash vendin tënd, do të me punu për vendin tënd, do të me bo qëto sene. Po, E vërteta është që um, na do të me folë vërtetën për me mujtë me ndryshu. Mm -hmm. Nëse unë tash këtu vi edhe thom mirë jena hajt se mirë bëhet tani këne uh, nuk ndryshohet, do të me folë vërtetën, do të me kqyr njëri tjetrin në sy dhe me thonë që kjo është keq. Mm -hmm. Mos me respektu punën është keq, me vonu në orar është keq. Mos me kry punë që jena marrë vesh, është keq, mos me majtë marrëveshje nuk është mirë, me rrajt me majtë ka dy puna nuk është mirë. Domethonë sene bazike, se s'po folmi për në diçka që u, u kërku, domethonë sene që ti i ki mësu në një shtet që funksionon, si Zvicra, mm -hmm. edhe ki ardhë dhe ki thonë, ti marrë qëto sene se ai për një arsye të funksionu. Edhe kur t'ja spjegon, thotë, po na këtu s'jena në Zvicër. Po pikërisht s'jena në Zvicër, sepse jena tu punu në mënyrë që është destruktive, në mënyrë që është të shkatru këtë vend, në mënyrë që e kena normalizu, për shembull nëse këshyrim tash edhe zgjedhjet e fundit, pa hi n'politik, mm -hmm. po ku një parti, cila do, se unë me asnjë s'jam, uh, fiton 20 vjet të rend me një vend edhe ai s'ka progres. Edhe qytetari kush çohet me thonë, qëtu diçka s'është mirë, nashta duhet me ndryshu. Është një farë lojaliteti ndaj të keqes. Po unë mendoj që prap kemi bo ndryshime. Kemi uh, qytetarët megjithatë kanë ndëshku kur nuk kanë qenë të kënaqur. Ka pas aty këtu, është e vërtet ka pas aty këtu, po me këshyr prej luftës për 26 vjet, ku kena mrri, uh, është dobt, është shumë dobt, me miliarda ndihmë, me Bashkimin Evropian, me mm, EULEX, ku pe di kush kanë ardhur këtu, Amerika, anej knej, miliarda, diasporën me pas kaq të fortë. Na kena mil, me miliona shqiptarë diasporës që janë djeg këtu. Kanë ardhur këtu, kanë investu, janë djeg dhe janë kthy. Domethonë, um, me sa ndihmë, me sa financa, me sa pare, me sa projekte, me sa miliarda, me një qytet kaq të vogël, kjo është një katërta e Zvicrës, se me ta bo Cyrihun e Sankt Gallen dhe Thurgaun bashk, edhe mos me ditë me menaxhu një copë, një të katërt në Zvicrës, kjo është duhet me, me vizlu, krejt rrugët që duhet me kon, jo me blloku prej këtujt ma, domethonë është s'po du më me zbut, s'po du më me rrajt veten, me thonë hajt e mirë, jo, është, është kadal, është keq, rrugët janë mirë, infrastruktura s'është mirë, në Çagllavicë hala t'nalet rryma, interneti t'nalet, do me bo tre interneta me pagu, do rrymën vetë me siguru, në 2025-ën jena tu folë. Në 2011-ën, kur kom ardhë këtu, kom mujtë mi pranu qëto, thonë, thonë lufta kom para 12 vjetë. Mm -hmm. Shkun edhe 13, 14, 15 vjetë tjera, edhe hala senet bazike si infrastrukturë, si rrymë, si internet, si ujë, hekim. E tani ti mundosh me, me bo një startup, një unicorn, një anej knej, po s'bohet kur bazika s'funksionon, kur punëtorët nuk respektojnë orarin edhe shteti s'ta jep infrastrukturën. Mm -hmm. Është problem. Uh, me që po e sjellni edhe një aplikacion uh, i cili është veç në iPhone-in tuaj, mm. edhe po shkruani një libër për pikërisht për këtë botën tonë të brendshme mm. që shpesh mundohemi ta ruajmë edhe shpesh përfundojmë shumë më keq se sa i mendojmë që mujmë me rujt vetveten. Uh, çka po planifikon ky aplikacion edhe ndryshimi nis për krejt neve, prej mm, vetes. Mm, mm. Çka po na sjell ti me këtë aplikacion? Ky aplikacion është që ky rrugëtim jem që një 5 vjet që kom nis me u marrë me botën teme të mbrendshme, kom nis me meditu, kom nis me bo ushtrimet frymëmarrjes, kom nis me me eksperimentu me plant medicine, me, mm -hmm. me, me gjithçka që me, me eksploru, me thonë, çka janë qëto plagët e mia të mbrendshme, çka janë qëto probleme, çka janë qëto trauma, çka janë, pse, pse toleron disrespektin, pse toleron qëtë sen, çka, çka është gabimi te unë, s'është lehtë veç me fajsu dikon tjetër, pse ti po, po bashkëpunon me qato, që është tu të bo keq ty. Um, ose pse s'po mundesh me menaxhu një lidhje mirë, ose pse s'po mundesh me kon raport mirë, domethonë edhe gjithmonë duhet me nis pi vetes. Kështu që jam nis pi vetes edhe që aty për edhe emri është Be The One, në atë aspektin mu bo qaj njeri që është whole, domethonë që është i plotësum prej vetes, pa pas nevojë për dikon tjetër, mm -hmm. pa pas nevojë um, thjesht mos me pas nevojë për validim të jashtëm, për një njeri ty me të plotësu, për uh, ose parja, ose materiali, ose ku pe di çka, po veç me gjetë qatë lumturi mrenda vetes, e në qët rrugëtimin tem kom mrri qaty që kom nis me identifiku çka janë qëto arsyet pse na uh, jena qysh jena, mm -hmm. si popull. Për shembull, Um, kom nis me u marrë shumë edhe me Carl Jung, uh, uh -huh. kom shku te shpia tij në Zvicër, edhe librat e tij mi studiu, e videot e tij mi studiu, që me kuptu që um, ai thot, domethonë derisa nënvedijen nuk e qesmi në sipërfaqe, mm -hmm. ajo na kontrollon neve. E nëse në nënvedije na kena programe që na ka dhonë baba, nana, ti s'din, ti s'mund, s'ka, s'ban, parja është e keqe, Të ka dhonë, ajo është software, ta ka integru, ta ka shkru, se ti kur je lind këtu ti je kon një faqe e bardhë. Mm -hmm. Pa program. E prind, shkolla, sistemi, serbi, turki, kush na ka ardhur këtu, mm -hmm. ka nis kanë shkru programe qëtu. E qëto programe na i besojna. Dikush thotë unë tutna, unë s'muj, unë s'di, unë s'kam, viktimizohet. Për shembull, një program që kena kolektivisht është që kjo që viktimizohem. Si popull jena këtë viktima. Jam gjynah, s'muj, e domethonë fjalën me së i kena kështu të parën. S'muj, s'ka, s'di, gjynah, po më dhem, më dhem shpinda, po më dhem, domethonë këtë jena të smut. E që, e që është, e ti thu, qa u bo, pse? E tani e nis me kuptu që, që kjo këtë vjen prej trauma, që i kena marrë prej fëminisë. Ama jo vetëm na, se prindi jonë, baba, nana, e gjyshat, ata janë kun, janë rritë me një sistem që janë kun shtypun me, me shekuj. E që ajo nuk na ka ik, ajo na ka mrri tash në 2025-ën. Që ajo tash është tu shfaq në rrugë, në politikë, është tu shfaq, domethonë, që ato traumat, edhe dhuna seksuale, edhe çka, gjithçka të keqe që na ka ndodhur neve si popull. Domethonë, prej Skënderbeut e deri sot, që s'kena pas liri, që ajo është tu jetu, është tu, tu na dalë në sipërfaqe. E që ky aplikacion që më të bo është me ndihmu njerëzve që me shëru veten, me mm. kuptu veten, me kuptu pse jam qështu qysh jam. Pse, pse nëse thom që pe lo cigarën s'jam tu mujt me lonë. Pse nëse thom pe lo alkoholin s'po muj me lonë. Pse nëse thom ko me bo zotni edhe ko me shku me punu, edhe ko me respektu orarin s'po muj me bo. Çka në mrenda, çfarë funksioni, çfarë errori, çfarë bugi, e kam që s'është tu m'lonë me bo qatë sen që thom. Pe lo sheqerin, s'po len. Domethonë, e që kjo është me çka jam marrë thellësisht edhe kom pa që ka nevojë me ndihmu njerëzve me një, me një sistem, me një program që mi zgju. Se unë e kom bo në mënyrë gjithë gjithkund, deri deri në xhungël jam shku. Mm -hmm. Dhe domethonë, mm -hmm. gjithçka kom provu për me mi, mi pa qëto uh, problemet që kom pas mrenda meje. E tash me teknologji, njëjtë si dua me teknologji që mund mi bashku dy persona, po që ato e kom pa që Edhe një mund të jetë i plot. po, se uh, dua o konë edhe anglisht find your one. Mm -hmm. Domethonë, gje tandin. Mm -hmm. Po tani kom pa që ti mundesh me gjetë tandin, po nëse ti s'je vetvetja, mm -hmm. mundesh me shkatru qatë martesë, mm -hmm. mundesh me shkatru qatë lidhje, mm -hmm. sepse takohen dy njerëz që kanë plagët fëminisë, dy njerëz që kanë trauma, um, edhe që tani aty dalin tuta, mm -hmm. xhelozia, marre, pasiguri, pasiguri të mdhaja, e tani badjava që nashta është qaj njeri, dashuria jetës, e ku po di çka, kish mujtë me konë potencialin anej kënej, po qajo pasiguri e shkatron çdo lidhje. Mm -hmm. E tani kom thonë, okej, para se find the one, be, be the, the one. one. Domethonë, e kom shku një step back, më thonë, mm -hmm. kthena një qëtu, se qëtu ku ka problemi ma kryesor se sa qëtu. Se njerëz nuk është që s'po muj veç me gjetë dikon, mm -hmm. që probleme kena zgjidh dhe dikon, mundi me gjetë edhe, edhe në dua edhe dikon tjetër. Ama që me shëru qëto plagët, që kjo e po shof tash si sfidë ma të madhe, se qëto, mm -hmm. e po shof tash kom nis që knej me punu. Uh, nashta Be The One kish qenë ma mirë të kish ardhë si aplikacion para dua.com Mendoj që e shumica e si kom pas mend. E shumica e lidhjeve kishin qenë ma efikase dhe ma uh, unë mendoj që tu lidh me temën që e ceke, mendoj që abuzimi me lirinë vjen pas shtypjes të gjatë, sepse ne ah. akoma kemi traumë me i fol plagët tona, akoma e shohim si tabu me fol për gjanat e këqija që na kanë ndodhur. Edhe kjo besoj që buron nga paragjykimi, e po du mu lidh te mm. Carl Jung që thotë nëse gjykojmë shumë njerëzit, është ma s'lehti me gjyku, po është ma e vështirë me ndalë edhe mi kuptu ata. Mm. ku e ke pa ti këtë ngecjen edhe këtë këto tabu që ne i kemi që me ba një hap tutje mm. edhe me qenë ma të mirë si partner, me qenë ma të mirë si koleg, por në anën tjetër mendoj që shpesh ne thirremi në ato që ti je vajza e dikujt, bashkëshortja e dikujt, je punëtorja e dikujt dhe nuk ndalemi me pyet veten se kush je ti për veten. Mm. Shpesh lidhemi me qëto identitetet tona mm. sociale. Ku qysh e sheh ti këtë aspekt? Po tash identiteti i një njerit është qato çka pikërisht që u programu, që i ka shkru, domethonë. Tash nëse shkojna në historinë tonë, na e kena një problem shumë të madh në popullin tonë, që është paranoja. Mm -hmm. Sepse, um, kthena tash te kjo pjesa tjetër, po veç që me kuptu pse jena na qaq paranoid si popull, se s'i besojnë mm -hmm. njëri-tjetrit. Jena me bashkëpunu me kolegë, kolegu s'i beson kolegës, s'i besojnë shefit, s'i besojnë njëri tjetrit, s'i besojnë S'i beson sistemit. Sistemit, e arsyen ku muj, ku mujt, unë me identifiku nashta jam gabim, mm -hmm. është që kur jena kon qaq shtypun prej regjimit jugosllav, edhe para asaj prej turqve Ottoman Empire, um, ki mujt me kuptu që armiku është Jugosllavi, Ottoman Empire, mm -hmm. është armiku. Po kur të ka ardhë shqiptari në shpi, me t'i lyp paret, me t'i mbledh taksat, që aty mo të ka hu barabarit, këtë thonë, a kem dhe dje bashkë? Tash, ti u bone bashkë me këtë tjetrin. Tash, ti po më vjen me më sundu mu në shpinë tem, a dej djept pata kojshi. Mm -hmm. Tash edhe ndrove fejen. Tash edhe ndrove anën. Tash shkove edhe me këtë armikun. Tash po më vjen ti me më sundu, me mi lyp paret. E tane elita shqiptare u bo elitë e Jugosllavisë. Mm -hmm. Ose elitë e komunizmit në Shqipni. Do më thonë, e tash ti, kur njeri jot tradhton, dhe dje kojshi, e tash ai po bëhet me ata që ty po të sundon, ti s'e din më kon me urrejt. Kështu që ti tash e urren tandin, shqiptarin. E për qëta na e kena qëta që mos i beson kërkujt. Keq Po, shpijuna kërkush si beson. Ne nuk se kemi tu kanë mëri kthy. me kultivu mirë eh, ndjenjën e besimit të njëri tjetrit, Jo. se abuzojmë sa herë që dikush qoftë na tregon një sekret edhe nuk mrri me majt ose nuk eh, mrri me pa, që është një mënyrë që- e të shprehurit e besimit, po e shohim si keq përdorim. Mm. Po. Edhe unë çka e vrej shpesh të hujt na shohin si njerëz që jemi shumë të mirë me të hujt, por nuk jemi aq të mirë me njëri tjetrin. Qashtu është. Qashtu është. Ish me duhet më kon më të mirë me njëri tjetrin. Uh, kur një biznesmen si jo që ka arrit uh, shumë mirë, shumë më të mira monetare mm. dhe ka arrit një sukses aq të madh dhe kthehet edhe punon përsëri me veten, mm. çfarë mesazhi është kjo se ku mund ta gjejmë lumturinë, a nuk gjendet ajo tek e, benefitet që ti sjell një biznes apo është më shumë te bota jonë e brendshme? Absolutisht e bota e jonë e mbrendshme. Do më thonë, um, financat, biznesi, paret janë energji që të vynë, mm -hmm. janë um, ta japin bazën, po nuk kur nuk ta japin lumturinë. Do më thonë, kur nuk mundesh më plotësu me çfarë do kerri, me çfarë do shtëpie, me çfarë do banese, me çfarë do sene materiale, ato s'mund kur me me ta dhonë qatë sen që je të kërku. E njerëz të kërkojnë qato. Unë me 27, 8 vjetë, më thonë, ale pa e mëri 30 vjetë, i kom pas gjitha. Tre biznese, e familje, e shtëpi, e gjitha. Po jam di shumë bosh. Do më thonë, e kom pas që tu një, një sen që që jam ka nisë në që rrugëtim, që më thonë, ke që të sene pi kom, pse s'jam i lumtur? Çka është problemi me mu? Çfarë problem kam? Sepse jam konë të shtyp qatë traumën dhe të marrë qatë energjinë e traumës veç me kriju, veç me punu, veç me punu, workaholic, ka 15 orë në ditë veç E me po kriju. ndal me dëgju veten. Pikërisht. E tane dikur um, s'ke pas ku mi ik, se e kem ri qato, e kem ri suksesin material, e kem ri qato, edhe ki pa që apet që kjo që tu mm -hmm. s'u hek, që ke problem, që kjo pakënaqësi me jetën, që kjo që s'u një rahat, me flejt rahat, me çu rahat, me ndi që të paqe të mbrendshme s'pe ki. E që ajo tane detyron dashte s'dashte në qatë rrugëtim ma spiritual, mm -hmm. me thonë, ose në qatë rrugëtim që me, me, me thonë pse jam qëtu, pse çka është kjo botë. Edhe Çka me, jam çdo mendoj sen. në kur uh, ecim në frekuenca edhe ritme shumë të shpejta kemi nevojë më kthy te që ajo jeta e ngadalt, te, mm. te rrënjët edhe mm. me gjetë veten. Uh, me që keni edhe një ekip, uh, një, një kolege imja, Argjenda, më cilësoj si shef shumë të mirë edhe që ju jep uh, punonjësve gjithmonë shansa të dyta dhe të treta para se mi largu prej punës. Uh, qysh qysh e ki ti këtë procesin edhe për ta bërë një rekrutim të mirë, mm. po mandej edhe për ta bërë procesin e largimit apo rritjes mm. së tyre brenda kompanisë më të lehtë. Më duket interesant që pas ka cek Argjenda që të sen, se që kjo unë e konsideroj si dobësinë më të madhe që kam pas. Do të thonë, mm -hmm. jo shansa 2 të 3, po shansa 20 e 30. Pikërisht të konë mm -hmm. që kë, që kjo trauma që tane gjithmonë ja fal gabimin, gjithmonë e, Do më thonë, nuk jam Ndoshta konë, është nuk, nuk edhe jam i- konë që jam konë shef i mirë që kam Por bërë është çfarë, por ideja që me kjo qenë- tuta me qitë i kom pi punës, tuta që ndoshta ndodh diçka ose tuta që tani ai fol keq ose ku me di çfarë çfarë mendimi jam konë që kokë që tani Mm. Ose më ti e ki qenë pa që që i njeri është pastër tu bo me keq. veten se i, Po më është rëndë, sepse mm -hmm. do më thonë nuk jam konë i drejt me vetveten, po u konë, besoj që u konë i tut uh, e jam, ja, që tash dikush mund të më interpretu Valoni është shumë i mirë si shef se jep shansa dyta, treta, mm -hmm. po s'është realiteti, që atë realiteti është që do më thonë mendon s'jam që konë- shefat më të mirë janë ata që e prejnë rrugën fillim? Unë s'po them mos më dhon asnjë shans. Tregoj se në qysh janë, jepe një shans, dytë, hajt tretën. Amo jo 10, 11, 15, 17. Mm -hmm. Do të thonë, kur e ki ditë që dosh me qitë qëtë njeri pi punës, që dy vjet edhe ki majtë edhe dy vjet, që mu më ka ndodh. Mm -hmm. Ajo është veç dobësi në leadership. Do më thonë, e jam ja. Do më thonë, ajo veç u konë që jam konë i papjekun në qatë aspekt, që jam konë i dopt në qatë aspekt, me karakter që s'kom mujt me pre dikon që u konë ashiqare toksik, ose ashiqare i dopt në skills, ose ashiqare që kam rrit goals, Edhe unë gjithmonë e kam arsyetu, hajt se edhe një shans, nashta do më ja bledhë qët kurs. Mm -hmm. Hajt shko foli ti. Po ja bëjmë edhe një plan, po ja bëjmë edhe një development plan, po ja bëjmë qështu, ja japim edhe një shans, të diskutojmë një herë. Domethënë, gjithmonë jam mundu me pa vetëm të mirën, gjithmonë jam mundu me arsyetu, gjithmonë me kuptu, mm -hmm. edhe gjithmonë e kom kuptu, gjithmonë ka pas diçka ku unë e kom mujt mu kap me thonë, ok, po Valoni 2025 s'e bon qatë sen mo. Domethënë, Valoni 2025 i ka prej qato sene, i ka lonë mbrapa, ka thonë, uh, u kry qaj Mr. Nice Guy. S'është më. Qysh menon që kolegë mujnë me nimu njani tjetrin, nashta pa u shfaq qaj toksiciteti në masë ma të madhe. A menon që mujnë me ndihmu njani tjetrin, apo me pengu ndonjëherë, që kjo kur ti jep dikuj, po. kur i jep dikuj shumë shansa, në anën tjetër dikush është shumë i mirë. Shumë demotivues, shumë gabim i madh. Domethënë me siguri që ka pas njerëz në dua që kanë lënë punën pikërisht që kam thonë lej se ky s'ko ka mirë. Tu i dhonë 100 shansa s'është tu punu ky njeri, unë jam tu punu, jam tu qa, u demotivu e ka lon punën, 100% që ka ndodhë që kësan, që nashta s'e kom vrejt. Um, që i largon tani njerëz që janë të mirë, sepse i shef ata njerëz që janë tu punu keq, uh, pikërisht që aty është tani gabimi që... Thuhet mënyra më e mirë me largu një punonjës të mirë është kur e toleron një punonjës të keq. 100%, 100% e vërtet. E, qysh menon që e ndikon që kjo ambienti jonë i përditshëm, njeriu i ka rreth 70.000 mendime në ditë, edhe na shpesh e infektojmë njëri tjetrin, mm. Qysh mendon që ndikon që kjo ambienti ku ne jetojmë, ambienti ku ne e kalojmë pasditen ose mm. veprimet tona të vogla? Ndikon ekstrem shumë. Domethënë, uh, me kanë të rrish, qashtu bohesh. Është një mollë Unë mendoj që njeriu është mesatarja e tre persona me të cilët kalon më shumë ti kohë. Absolutisht, domethënë me qata njerëz që rrin, qashtu bohesh edhe nëse në punë ki njerëz që janë uh, toksik, tani janë nis mu prish krejt ambienti i zyrës, ka dalë dale, tolerohet e keqja, tani e keqja shpërndahet, energjia prishet, domethënë performanca bjen, nuk, nuk, nuk ka mo, edhe, um, edhe jo veç që qaj njeri që është toksik, um, jep energji të keqe, po tani edhe tjerët janë nisë me u bo toksik. Që është e mm. keqe, domethënë nuk është ajo është si smundje, janë nis, domethënë nëse ti rri me një njeri për kontroll, për dominim. Po, se tash nëse ti um, je edhe edhe në martesë je me një njeri që është shumë negativ. Mhm. Mm edhe ti je një njeri shumë pozitiv. Mhm. Mm ose ki me ngre qëtu nalt, ose ka me të ngre poshtë. Mm -hmm. E shansa është më e madhe që ka me të ngre poshtë. Edhe tani ti ke mu bo një njeri negativ. Edhe tani dikur kanë me të pa njerëz kanë me thonë ka ndryshu. Mm -hmm. Diçka s'po është më e njëjta. E ka lshu veten, ça u bo, ça ka ndodhur me qët njeri. Njerëzit fajtohen edhe pse ndryshojnë. Po, e qaty e shef, domethënë se frekuenca, dy frekuenca të ndryshme s'mund me bashk jetu. Mm -hmm. Ose ke me shku nalt, ose ke me shku poshtë. E tha që Valoni i 2025-ës nuk do t'i toleronte gjërat që keni toleruar në të kalumen. Po sa herë që ndryshojmë, a, a është kjo më shumë një rritje apo ne shpesh hezitojmë se na duket si tradhti ndaj vetes, tradhti ndaj personave me të cilët jemi qas në mënyrën e njëjtë. Tradhti nuk është, domethënë rritja e vetes, që ky ndryshimi që kjo është pjesë e jetës. Domethënë është edhe është e vetmja mënyrë qysh jetohet jeta. Mm -hmm. Domethënë uh, që këtë që evolution të jetës, të vetes, që zhvillimin uh, për atë arsye jemi këtu. Domethënë vetëm për mu zhvillu, për me ecë përpara, e tash njerëz që s'mujnë mu kap në qatë frekuencë, në qatë energji, në qatë pikpamje që s'dojnë me ecë me ty, s'dojnë s'dojnë me u zhvillu. S'dojnë me u zhvillu, Um, 100% që ti nuk je tu i tradhtu, ti je tu ecë përpara, uh, nëse dojnë me ardhë, bujrum, po nismi. Po jo me nivelin e njëjtë. Tash me zor s'e shtin kërkon mu ndryshu, me zor s'e shtin kërkon as mu shëru, as me lexu, as me mësu, as me punu, as kurgjë hiç. Valon pas po, nëse shefat e dëgjojnë podcastin ton, jam e sigurt se ndonjë punonjës ka me pësu keq largimin nga puna. Edhe ju me sa punonjës keni fillu dhe qysh e keni kuru atë ekipin rrugës, qysh është atmosfera tash në ekip? Po, Dua ka nisë me dikun, këtë vitin e parë, me dikun 30 punëtorë jena konë, uh, tani në kulminacionin, ku e kanë mrri 70 veta jena konë, kjo e bjen në verës 2024, e, tash jena dikun 25 persona që, që jena që punojmë, që jena shumë të lumtur, që është tu funksionu perfekt, shumë mirë, um, me qarkullimin më të madh që kena bën ndonjëherë, me fitimin më të madh që kena bën ndonjëherë, produktivitetin më të madh që kena bën ndonjëherë. Kuptohet, um, arsye të ndryshme ka këtu, njona në konë qëto boundaries, mm -hmm. që, mhm. qëto sene s'i pranoj mo, mm -hmm. domethënë qëtë mënyrë s'punoj mo. Po mendoj që produktiviteti më nuk vjen me numrin e punonjësve, po vjen me kualitetin e atyre punonjësve. Absolutisht, domethënë se është edhe sa ma shumë që rrit numrin e njerëzve, aq ma jo produktiv bohen. Mm -hmm. uh, duhesh me gjetë punë njerëzve. edhe komunikimi mes njëri tjetrit bëhet ma i dobët. Dosh nëse janë 8 veta për me bo update njëri tjetrin, ka shumë ma shumë punë se sa nëse janë 2 veta ose 3 veta. Domethonë, uh, që ajo ka ndiku që kur don me rrit një biznes që mundesh me bo overhiring, domethonë me marr ma shumë staff se sa që të vynë, që ko me siguri një gabim na vetë që e kena bo, po tani tjetër u konë edhe që kjo që thash që e Valoni i vjetër që ka pranu gjithçka që s'u dash me pranu, e, dikur tani mu kanë qelë si të komunist mi preq, të sa me thonë që kjo është standardi, ose e te kalon që standard, ose që ku është dera, um, edhe që ajo, domethonë, kam rrinë bashkë me AI, mm -hmm. që tash me 25 veta na me më rri suksesin ma të madh ndonjëherë, um, në krahasim se me 70 veta para një viti që na kon shumë adopt. Qysh e sheh punën e ndikume prej AI, shpesh po flitet sikur se puna ka me qenë diçka opsionale, nëse ne dojmë me bo ose jo, mm. ose diçka që mo nuk po matet me ritmin 9-5, po me ofrimin e shërbimeve. Qysh e sheh AI-n si impact tek punonjësit sot? AI, unë besoj që për 5 vjet të ardhshme ka me ndryshu gjithçka. Mm -hmm. Domethonë, komplet gjithçka. Jo vetëm punën, po thjesht gjithçka. Nashta në Kosovë i vyn si gjithçka pak ma shumë. Nëse vjen në botën ma të zhvillume për 5 vjet, nashta këtu vyn 10 vjet, 15 vjet, po um, AI, domethonë në zhvillimin që shoh që ndodh tash, çka në të po tash, ka mi zavendësu shumicën e vendeve të punës. Mm -hmm. Domethonë, um, nëse nëse na e shohim për një vjet me 25 veta, në krahasim me 70 veta, mm -hmm. me ndihmën e AI, të zhvilluesit, me ndihmën e AI në content, me ndihmën e AI, domethonë ai kena shti AI gjithçka, mm -hmm. gjithkund, në çdo pjesë të kompanisë, prej support në monetizim, Gjithçka, thjesht gjithçka, gjithkun është që përdoret edhe vetë njeri individi plus AI, mm -hmm. edhe software plus AI. Domethonë jena tu munu gjithkun me shti edhe tash ajo po tregon rezultate të jashtëzakonshme. Mm -hmm. Domethonë që e, kjo ka më shku veç më bu ma ekstrem. Domethonë kjo nuk ka më shku që uh, njerëz e kanë që, që të gabimin në, në tru që nuk e vrejnë kur një rrezik është shumë real. Mm -hmm. Shumë i prekshëm. Shumë i prekshëm, si lufta botërore dytë shumë njerëz kanë menduar që s'ka me ndodh, ama 60 milion njerëz kanë dek. Domethonë shumë njerëz kanë menduar që lufta në Ukrainë s'ka me ndodh, ama tash një milion njerëz kanë dek. Domethonë njerëz nuk e kuptojnë rrezikun, janë shumë programum që me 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 ul qat sen, edhe njëjti sen është ndodh me AI. Nuk janë tu kuptu se çka është tu ndodh. Domethonë, nëse Valoni 2025 është në gjendje me bo një aplikacion vetë, njëjtën kohë me shkru një libër vetë, njëjtën kohë me menaxhu edhe një biznes on the side, domethonë, pa asnjë zhvillus, vetëm me AI, tu punu, tu mësu, jam tu, edhe tu mësu coding, mm -hmm. që me kuptu bazat çka jam tu bo, jo veç me shkru vibe coding, po edhe me kuptu teorien, po prapë se prapë, domethonë, um, unë tash jam gjendje, dua në 2019-20 i ka vyt 20 inxhiniera. Mm -hmm. Unë tash, si një new engineer, që s'kom kurfar përvoje, tu mësu, po muj me mri, me, me, me zhvillu kadal-dale një aplikacion. Tash, normale, nuk është në nivelin që din inxhinier senior me bo, kuptohet. Po, edhe, jepi edhe 5 vjet. Domethonë, veç a din me fol anglisht. Mm -hmm. Veç a din me fol anglisht, sepse kodi që shkruhet me AI, është tu zhvillu në çfarë mënyrë, domethonë, na, na kena fol para 2-3 vjet me inxhinierat tonë ka pas, a AI është hype, AI është hype, sot krejt e përdorin, që ata të njëjtit. Domethonë sot krejt krejt uh, e kryen shumicën e punës me Claude Code, me krejt qëto. Se kur e sheh sa e lehtë është mandej nuk Abs mundesh Absolutisht po, domethonë, e që ky njëjti sen është në në gjithçka. Tash nëse ti e kombinon AI me njeriun, me robotics, mm -hmm. me automation, um, Domethonë, vendi i punës numër një në botë janë shoferat. Domethonë, si profesion është numër një. E tash ti nëse e llogarit që autonomous driving veç ka nis, është nëpër rrugë. Unë tash kur kesh në Amerikë pash, domethonë, i ki me aplikacion e merr taksin edhe s'ka taksist aty. Mm -hmm. Tash, ajo është një teknologji që është tu eksistu. Domethonë, është vetëm pyetja kohës kur kam mri që to që i hek taksistat pi punës, i hek krejt shoferat, kamionat, aeroplanat, trenat. Domethonë, çdo njeri që vozit, AI ka me kry ma mirë se që, qaj njeri. Tash i ki robotat, Helix Robots, edhe Tesla bot, e krejt qëta, domethonë që ka me kry enët me t'i la, teshat me t'i bo. Domethonë, punë shpis, me ta fshi shpinë. Uh, domethonë, kur janë nisë edhe që të punë me ta kry, që të gotë me ta shti në enë me ta la, um, edhe është ma i mirë se ti në coding, tash s'po metin shumë sene. Mm. Me knu, po tash e ka nisë edhe muzikën me bo me AI, edhe artin me bo me AI, domethonë, s'po met fush, e na 2022-ën 21, 22, ChatGPT u konë, ha, që çka bon ChatGPT-ja. Mm -hmm. 2022, 25, tjetër botë. 2025, 2030, komplet tjetër botë. E, domethonë, këto uh, njerëz nuk janë tu kuptu që zhvillimin e AI-it, sa i rrezikshëm është në të njëjtën kohë, që mundet me dalë jashtë kontrollit të njerëzve, po edhe që AI ka mujt me kry shumicën e punëve, edhe kur po foli shumicën, s'po foli për 50-60, 90%. 90% ma shumë të punëve që sot na jena tu i bo, unë besoj që vitin 2030 AI ka me mujt me kry. Domethonë 90% të njerëzve në qët dhomë, edhe 90% të njerëzve në Kosovë, mm -hmm. duhet me kqyr çka kanë me bo. E çka, çka mendon cilat aftësi duhet na mu kyç sot që me mbet konkurrues ose mos me mbet pa punë 2030-ën? Po që ajo është një botë që është po shumë vështirë me paramendu, sepse nëse mërrin domethonë që kjo AGI, Artificial General Intelligence, me mërri në qatë nivelin uh, që është tu parashiku, atëherë punë s'ka me metë, shumë pak punë. Domethonë tash Çka do të bëjnë njerëzit? Ka teoria të ndryshme që mund të pas një general income, mm -hmm. domethonë që paguajnë mm, çdo muaj që kash, po ajo është shumë e rrezikshme se ato sistemet i shohim në Kinë, në tjera vende, mm -hmm. ku njerëz tanë nëse nuk uh, pasivizohen. Edhe po edhe nëse nuk nuk e, e bojnë qysh thot shteti, domethonë kanë atë indeks atë sistemin, mm -hmm. t'i nalin tyrat, qesin blacklist, s'un hyp aeroplanit. Do të bëhet sistem kontrollues. E tash nëse shteti ty t'jep passive income ose general income, uh, sepse s'ka më punë për ty, mm -hmm. um, që aty është një rrezik shumë i madh. Domethonë, po tash teoria jeme, pikërisht për shkak që kom hi në qëtë botën spirituale është që um, AI është tu na um, përshpejtu qët zhvillimin që njerëz mu detyru me shku në botën ma spirituale, më marrë sepse tash në të njëjtën pandemi u blloku gjithçka s'ki drejt me dalë jashtë anej kënej, që kjo i ka zgju shumë njerëz pi gjumit. I ka shty në depresion të thellë dhe tani janë zgju pi gjumit. E kam pa që shumë probleme ankth, uh, s'un ka marrë frym, sepse kanë nejt veç në shtëpi me, me familjarët, edhe kam pa, s'kam, s'kam pas ku mi ik mo qati njerit, edhe kam pas që kanë trauma. E domethonë, që kjo me AI, nëse zhvillohet në qëtë mënyrë, ka me mri që njerëz kanë mu zgju masivisht prej gjumit, kolektiv, edhe mi pa traumat që kanë, edhe kanë me pas kohë mu marrë me qato, edhe me, me, në rastin ma të mirë me kriju një t'ardhme ma të bukur, mm -hmm. ku ka për të gjithë, ka pare për të gjithë, ka kushte për të gjithë, robotat i kryn punët, mm -hmm. robotat vozisin, edhe ti mundesh mu konë një njeri i shnosh dhe kreativ. Mm -hmm. Kreativ me vallzu, me knu, me bo art, me bo muzik, mm -hmm. me shkru libra, me kriju projekte, me ndihmën e AI, me bo aplikacione që ndihmojnë njerëzit. Domethonë, mu konë uh, shumë, shumë, shumë ma kreativ, shumë ma unik, shumë ma autentik, Sepse mm, AI, AGI, robota, krejt qëto, nëse nuk na mysin, Kanë me na shpëtu. kanë me na dhonë një botë shumë ma të mirë. Qëto, qëto dy scenaret janë, nëse e çojna në ekstrem. Në moshën 37 vjeçare mm. nise me mësu kodimin, çka tjetër mm. po mëson këtë moshë, edhe është një mesazh shumë i mirë që nuk ka limit për të mësu gjëra të reja dhe nuk përfundon kurgja as me një diplomë bachelor, as me një diplomë master. Uh, kom, kom nisë me mësu edhe spanjollishtën, mm -hmm. uh, me Duolingo, me aplikacion çdo ditë që një dy muaj e gjys. Um, jam tu mësu edhe shah me lujt, mm -hmm. shumë çdo ditë. Kom lujt ma herët, po tash e kom bo kështu ma intensiv. Um, coding jam tu mësu uh, çdo ditë, shumë krejt gjuhë. Qysh po e ndan ditën? Çona në 5, edhe 3-4 orë të para veç mësoj. Domethonë që ato i kam për veten. Domethonë meditoj, prej 5, bëj push-ups, tani nisi me lexu, çdo ditë lexoj librin, edhe tani hi në këtë qëto aplikacione, e ndaj gjysë orë këtu, një orë këtu, edhe e tani pi 9 e nisi ditës. Që ato janë për mu the golden hours. Domethonë që ato orë që i kam për veten që është ka qetësi, s'ka zhurmë, s'është kërkush t'qut, s'ka emaila, s'ka kurgjë hiç, edhe që ato i kam për veti edhe që ato tani mësoj edhe 100% që kjo është që e, i thom edhe tjerëve që s'është kurrë vonë as me hi n'coding, bile besoj që tash është koha ma e mirë mm. sepse me AI u bo shumë ma lehtë që edhe me kuptu edhe me pa rezultate shpejt edhe mos me hup motivimin se po shef çka je tu bo, mm -hmm. po kupton, po ta spjegon Domethënë mundesh me marr kodin, me thonë ChatGPT, me thonë çka është që ka të spjegon ma pse që kjo është. Mm -hmm. Është shumë ma lehtë të bo me mësu se që u konë para 3, 4, 5 viteve. Po në çdo sen, fund ditës është mindset. Po don me mësu, mm -hmm. hin, mëso, lexo, zhvillohu. E për mua është që kjo okay, uh, nuk e di bota ku ka me shku, po I'm keeping up. Jam tu shku me botën. Ku do që është tu shku, edhe më mundu jo veç me, me follow up, Po me, me mrri që aty që me konë sa ma nalt, që me mujtë me co-create botën, me kriju sene me vlerë, jo me prit që dikush me ta kriju ty, po vetë me konë pjesëmarrës në zhvillimin e krijimin e botës. Uh, qysh mendon që na kanë ndiku rrjetet sociale, mënyrën qysh na e ekspozojmë punën tonë, mënyrën qysh na punojmë, mënyrën qysh na i ndërtojmë raportet shoqënore e familjare? Ose po, qysh e ki ti raportin me rrjetet sociale? Rrjetet sociale janë një pasqyrë, um, që veç e tregojnë qatë realitet që na dojmë me pas, a? Që të shoqënisë, se ku kena mrri. Domethonë, rrjetet sociale tregojnë për shembull nëse dikush është fake, e tregojnë se sa fake është. Mm -hmm. Nëse dikush do me tregu vetëm një anë, e tregojnë vetëm qatë anë. Mm -hmm. Nëse dikush është shumë autentik, e tregojnë qato. Po um, në fund të ditës e tregojnë të vërtetën përmes algoritmit. Domethonë, na për shembull në Dua kena bo content, kena mri dikun ma shumë se një miliard views me gjeneru vetëm në TikTok. E, kena pas vetë unë e kom shkru guidelines, kom thonë që nëse dikush del keq në video, s'e qitni. Mm -hmm. Po ama merr shumë views, mm -hmm. po s'e qitni. Domethonë, sepse nuk du me, me marrë views ose klikime mm, në fatkeqësinë në fatkeqësinë. Kurse këtu është seni standard, dalin në shesh, mm -hmm. nxojnë pleqt, mm -hmm. bëjnë hajgare me ta, edhe qesin, edhe bëjnë pare në Facebook mm -hmm. e që Katastrofë. E, është mënyra më e lehtë me bë content se sa me kriju ose me bë një intervistë. Të të na u kon gjithmonë që kjo që kom thonë do të më kon në mënyrë korrekte, Edhe nëse dikush s'ka ditë te kamera, e keni nalë kamerën, thoni që qëtu qëtu ndihmoni, mos e qitni në dritë keqe, kërkon. Mm -hmm. Domethonë se është shumë lehtë, rrëshet, gabon, edhe tash seni numër një çka kanë qef me bo shqiptarë me përkesh. Mm -hmm. E pse e bojnë qëtë sen? Sepse janë dobt në karakter. Domethonë, kur ti e përkesh dikon, e bën që m'u ndi ma mirë. Sepse kur unë e përkeshi ty, unë e qes veten pak ma nalt. Mm -hmm. Sepse tash unë po ndina ma i mirë se Gili. Mm -hmm. Sepse unë tash po të keshëm, po të kqyri ty pi qëtu nalt. E që kjo është tani kqyrin Big Brother, mm -hmm. se mi kesh ata, mm -hmm. që m'u ndi për veti ma shumë. Ma, ma, ma nalt, ma superior, ma, ma, ma i mirë, unë kështë që çfarë budall, që që s'po din, që që uh -huh. kështu, domethonë pikërisht që ky judgment, Po ajo veç tregon që qaj njeri që është tu e bo që të keshme. Edhe që ky video që ka shku 10 milion... Mm, qëta jemi na. Je, që, qëta jemi na, mm. pikërisht qëta jam tu me thonë, domethonë social media është tu e qitë në pasqyre si përfaqe, shoq, shoqërinë tonë në çfarë niveli katastrofal është. Mm. Ku i përkeshmi njëni tjetrin, e nënçmojmë njëni tjetrin, ku shkojnë video, jo veç te na në shoqëri, ajo është shkon në tjerë, po sidomos te na. Sidomos te na. Domethonë, në Zvicër nuk ka shumë, s'ka pa në Zvicër që shkojnë me qëllim me nxonë dikon keq, mm -hmm. me nxonë një plak, me shku me kamerë, me prit aeroport. Domethonë, kjo është veç, s'po di qysh kanë ftyrë e zemër, mm -hmm. që canë. Uh, thua që me ia pa nivelin dikujt ma s'miri është kqyre me çka kesh, mm. çka, çka, çka e përkesh. Uh, cilat janë planet të tutje përveç shkrimit librit, çka muj me prit, edhe po më intereson pak edhe që kjo mënyra që ju e keni bo marketingun, cilat mm. mendon që janë metodat më të mira sot në këtë botë me bo marketingun edhe me tërhek vëmendje? Për marketing njerë, um, na kena djeg shumë pare. Mm -hmm. Me duhen, domethonë... Domethonë, nuk duhet me u tut me djeg shumë pare, a i merr mrapa jo? Na kena djeg shumë pare edhe um, nuk, nuk u konë mënyra ma e mirë. S'kena ditë me menaxhu, kena pas buxhet shumë të madh, domethonë në kohën ma të madhe ka pas deri 150.000 euro në mujt buxhet në Facebook Ads, um, kur pa të marrë dhe investime ma të maja prej jashtë, e, e ato janë djeg shumica pa return on investment. Domethonë, në 2024, dikun 700.000 euro kanë shku edhe s'ka pas rezultate um, prej marketingut. Domethonë, um, edhe u konë për çudi. Domethonë, na kena mendu tu e rrit buxhetin që kena me pas ma shumë sukses, po vërteta u konë që um, dikun e kam rrit qatë maksimumin, kapacitetin, që dikun për neve u konë dikun 30.000, 35.000 euro në mujt, mm -hmm. um, Jam tu folë për PPC, mm -hmm. domethonë paid ads, um, edhe tash na veç e kena rrit buxhetin, edhe se kena kuptu që, që aty s'ki pas mo njerëz që janë konë të interesu me hi në aplikacionin tonë, konë si me zor me ashti, edhe, edhe shkrujshin në komente, boll mo na ladhët me duhen, mm -hmm. e keni të pru. S'po do. Po, unë shifsha, edhe veç, veç doj shumë me push, veç me grow, veç me grow, veç me rrit, e, u konë gabim. U konë gabim se, se kena pa të vërtetën Kena, i kena mshu murit me kry, jena rrëzu, edhe tani e kom qitë marketingun në zero. Domethonë tash Dua jep zero, asnjë cent në marketing, që prej fillim këtij viti, edhe e kena qarkullimin më të madh, edhe rritjen më të madhe, userat më të mirë, sepse kur ti me zor mundosh me pru një user, aty të vjen turli far njeri. Domethonë atë aspektin që um, nashta s'është as i interesum për lidhje, se s'pi vjen interesimi prej vet, nuk është tu kërku me gjetë dashurinë, mm -hmm. po ti po thu hin dua, hin dua, hin dua, mm -hmm. thot hajde po hi. Edhe tani turli far njeri ka hijet. Aty, domethonë na e kena pagu mi bo dom vetit. Domethonë kena ngre, plus në atë kohë uh, s'kena pas as uh, user verification, selfie verification, ID verification, e krejt qëto sene që tash i kena bo, ose jena tu i bo, që me siguru platformën, edhe neve si platformë na ka bo keq, marketingu. Domethonë, kështu na njofin, kejt, që ajo konë e mira, mm -hmm. si mhm. side effect, domethonë që mm -hmm. shumica njerëzve e njofin dua.com, po um, jo gjithmonë marketingu është i mirë sepse nëse platforma nuk e ka mrri nivelin e mirë, e ti po shtin usera në një platformë që hala s'është pjek, mm -hmm. hala se ki, si, u dash me marrë ma shumë me userat, ma shumë me ngu userat, ma shumë me marrë feedback për usera, për përdoruesve tamam që janë në aplikacion, e jo veç mundu me shti ma shumë. Mm -hmm. Nuk zgjidhet problemi me ma shumë njerëz kur ki, ki probleme në, në, në të mbrendshme. E tani kena ndryshu komplet strategjinë. Kena thonë, ok, organic growth, mm -hmm. vetëm njerëz që na kërkojnë. Um, Vetëm sen që kena metë është te aeroporti i Prishtinës e kena një baner që aty, mm -hmm. kur vrin diaspora mm -hmm. e presin, anë këne që na ka pëlqy, mm -hmm. uh, domethonë që është vetëm që kena paid ads një baner në aeroport, vetëm një kena e kena aty kejt. Um, e, u konë çudi që me ra marketing buxheti për 150, 100 në zero, edhe me të rrit fitimi edhe qarkullimi. Domethonë, um, po e kom kuptu, që kjo kon një lesson që nuk blehet rritja me zor, po blehet me kvalitet. Ndreqe produktin edhe lej njerëz me fol. Martohen, kanë me tregu, jam martu kështu, nëse s'e qesin Facebook që martu, që kom gjenë dua.com i tregon shoqëve. Mm -hmm. Domethonë word of mouth. Marketingu më i mirë cilësohet marketingu që ne ja bëjmë muhabete njëri tjetrit. Pikërisht, pikërisht. E bërë që ta tash na strategjinë e kena ndryshu komplet, vetëm sen që bojna është uh, organike, qesmi postime në rrjetet sociale, i, uh, qesmi këto love stories, edhe aty e kena ndryshu komplet strategjinë, domethonë më herët kena dalë në rrugë, edhe kena shpërnda pare, çka është kjo, pyetja anej knej. Mm. Po i keni nxitë edhe tjerët më andej me bë. Kejt na kanë kopju. Megjithatë keni fryu trend. Po po, kejt na kanë kopju, e tani e kena thonë ku çka kena bo, edhe e kena lona. Domethonë kejt kanë hije, kanë nisë me na kopju, tani e kena thonë ok, që kjo s'ko ka strategjia, e tash jena fokusu vetëm love stories, pyetje për dashuri, sa ne kena bo edhe një, një dy që si speed dating, domethonë që si content që lidhet me produktin tonë kështu drejt për drejt e jo shka është kryeqyteti i Francës, mm -hmm. që 5 euro. Mm -hmm. Ajo ka funksionu si marketing për me na njoft, mm -hmm. sepse ka gjeneru dhe ka pas muj 150 dhe 200 milion shikime. Mm -hmm. Domethonë, gjitho, po edhe ajo tani ka ngrejt uh, usera që të dash me ngrej, se qa shumë na njefshin që gjithë gjithkush hike në dua, kishme domethonë rekord në përdorus, po jo cilësi, pat. Tani u dash që ata me ndru strategjinë. Ndoshta ndonjëherë nuk mjafton të të njohin gjithë, po të njohin njerëzit e duhur. Në 100%. Valon, unë u knaqa shumë në këtë muhabet edhe bisedim. Besoj që edhe shpresoj kemi m'u taku prap edhe herën tjetër pasi që pasi që ta kem lexu librin. Faleminderit shumë.